باعا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. Vëllezër shumë të nderuar, besimtar shumë të respektuar, si zakonisht në çdo fillim ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun e madhnum këtë ditë shumë të bekuar, e cila është njëra prej ditëve të javës, por për ne besimtarët është një ditë epicentër në javën të cilën e kemi. E Allahu dhul Gjelal ditën e gjuma e ka dallu dhe e ka veçu me një ibadet i cili nuk ka mundësi më u kry prej askuj tjetër përveç se në xhami. Nuk ka mundësi më u kry ky ibadet ndryshe përveç se të gjithë ne të dashurit e mi më u tubu, të gjithë ne së bashku me ardhë dhe me kry këtë obligim madhur para Allahut madhnum. Dhe kjo ka mundësi me arrit një status të veçantë të Allahut dhul Gjelal, nuk kërkohet diçka tjetër përveç se me ardhë ma herët në xhami dhe me përcjell me vëmendje ligjerimin e sidomos hutbën e cila është pjesë kryesore e namazit, madje përcjellja e hutbes në qetësi, pa bë lëvizje dhe pa fol, është e barabartë sikurse e falëm farzin e xumas, të cilin është shumë normal të gjithë e dinë se nuk bën me fol. Ashtu është edhe përcjellja e hutbes të dashurit e mi, se ka mundësi njeriu me humbë sevapin runa Zot nëse flet, qoftë duke ndëgju apo qoftë duke e pengu. Se ka mundësi me fol nuk flet, por e pengon me ndonjë veprim të cilin shkakton prishjen e qetësisë, edhe të njëjtën kohë ky prishje e qetësisë dhe disiplinës të cilën duhet me pas xhamia, atëherë edhe namazi i xumas nuk pranohet. Prandaj ne kemi obligim derisa të jemi gjallë, deri momentet e fundit, të mësojmë, të jemi më të dëgjueshëm ndaj Zotit, të jemi më të përkushtueshëm në rrugën e Tij, e këto arrijen vllazën të dashur kur jemi më të disiplinuar, e fal Allahu dhul Gjelal çdo ditë xhamatet tona, xhamia tona, po flasim përgjithësi, është duke u rrit vetdia e xhamatit edhe vetdia e popullit për të respektuar hierarkinë të cilën Allahu e ka vendosur në tokë. E këtë respekt do duhej me bon nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit. Na vllazën të dashur, përveç se vimi në xhami me mësu fjalën e Zotit, me kry obligimin e Allahut madhnum, kjo është obligim që e krymi për Allahun. Allahu na ka ngarkuar me këtë obligim, edhe nuk ka punë tjetër që lejohet mu kry në këto momente përveç se me ardhë në xhami edhe me ardhë sa më herët edhe me kry këtë obligim mënyrën më të mirë të mundshme. Andaj vërtet ju uroj mirë se ardhje të gjithë juve dhe ata cilët janë duke ardhë, se ardhja juaj është duke jeshu xhamin, edhe pa prezencën e juaj, çfarë do xhamie në fytyrë toke që ka ndërtu dora njeriut, nuk ka jeshi pa xhamat, pa njerëz nuk ka jeshi as toka, as rrezet e diellit nuk mundën me nxet tokën nëse në tokë nuk janë njerëzit. Prandaj Allahu xhalla xjalaluhu të gjitha krijesat, çka ka kriju në fytyrë toke, po dhe jashtë saj, gjithçka çka ka kriju me fjalën bëhu, edhe ajo është bë. Vetëm njeriu të dashurit e mi e ka kriju me durët e veta. Për m'ia bë me dije njeriu sa shumë të du,
sa shumë të respektoj, sa shumë të çmoj, edhe kur e ka kriju njeriu me durë të veta, pikërisht në këto momente ku jemi na të bu, pikërisht në këto momente kur na jemi të bu edhe jemi bashku për të kryer një obligim para Allahut të madhnuar, edhe pikërisht në këtë ditë për të cilën jemi të bu, është ditë e xumë me të cilën të dashurit e mi kemi ardhur për të kryer një obligim madhor para Allahut të madhnuar. Prandaj të dashurit e mi, ne vërtet duhet me ndi veten shumë komod, edhe shumë të kënaqur, edhe duhet të njëjtën kohë të ftojmë të gjithë që të na vinë në xhami edhe mos të hezitojnë, sepse ardhja tyne në xhami rezulton me kënaqësinë e Allahut. Edhe çdo vonim nuk ka mundësi askush me psu, përveç se vetë personin fjalë. Andaj nuk kanë çka të hezitojnë njerëzit. Le të vinë se xhamit janë tonat, xhamit janë pjesë e trashëgimisë kulturore, kombëtare, fetare të këtij popullit. Prandaj ardhja e njerëzve edhe e xhamatit, edhe ardhja e popullit në xhami është njëra prej karakteristikave madhore të këtij popullit, edhe do duhej me mbet në ndërdijen e popullit shqiptar besimtar deri në ditën e Kiametit. E lusë Allahun e madhnuar që çdo ardhje e çdo personit në xhami me shkaktu kënaqësinë e Zotit në tokë, e Allahu i madhnuar me na sjell shi, e Allahu i madhnuar me na i pranu pendimin ton, e Allahu dhul xhelal me pranu kthyrjen ton në drejt tij dhe mu bë vërtet një yrnek i fuqishëm ndaj gjithë njerëzve në botë. Shpesh herë vllazën të dashur e mendoj, a thu vallë, cili ka qenë motivi kryesor, shkaku kryesor, të cilin populli jon shqiptar, stërgjyshit tan, para 625 viteve, e kanë pranu fen islame të vetmit në Evropë, të vetmit në Ballkan bashkë me bosnjakët. Ama të na është më e theksuar se jemi mbi 95% musliman. Të dashurit e mi, na i kemi pas gjyshrit, dashe quj edhe stër gjyshrit, qysh duash, i kemi pas shumë të mençur si popull. Kanë menu seriozisht për neve. Kanë menu seriozisht për nipa e stërnipa, për mbesa e stërmbesa. Kanë menu seriozisht për ekzistencën e popullit të vetë. Kanë menu me syrin e të vërtetës, me realitetin e burnis, me thelbin e krenaris, edhe kanë mendu seriozisht. Kanë thonë se mbesim ortodoks është rrezik mu shkri on grek, on serb, on slav. Po ka thonë mbet katolik, është rrezik mu shkri në latin e mu bo italian. Edhe nuk kanë pas tjetër zgjidhje përveç se me pranu ofertën me dëshirë, me vullnet të perandorisë osmane, edhe me mbet shqiptar mu në zemër të Evropës. Andaj, kushdo që e kesh fen islame, kushdo që hedh bolt për mbi realitetin dhe të vërtetën e fes islame, drejt për drejt e ka prejk trungun shqiptar. Drejt për drejt ka fyt kombin shqiptar, sepse feja islame e ka lujt rolin e vetë, edhe është duke lujt rolin e vetë për të arrujt qëndësin e kombit shqiptar. Këto duhet vllaznin kry populli me fut, edhe duhet vllazën të dashur me ndi veten krenar se me islam kemi rujt gjuhë, me islam kemi rujt tradit, me islam kemi rujt identitet. Pse po i thot hoxha këto fjalë pikërisht para namazit xumos? Po i thot të dashurit e mi se shumë propagandë e madhe është duke bë kundër fesë islame, kundër islamit. Ato shpeshherë provokohen ato propaganda ndonjëherë edhe prej gabimeve të individëve caktuar.
Edhe ato gabime në të mëdha. Mirë po nuk u dzën gabimi i një njeriut, i një individit, pa marrë parasysh kushdo që është, me i përgjithësu krejt shqiptarët ose krejt muslimant me thonë nuk vynë. Sepse është gjuna i madhë për një gabim caktum, njeriun me shantazhu, njeriun me gjujt, edhe hala gjunaj është më i madhë me e sulmu krejt komunitetin. Nëse një njeri në Mitrovice bën një gjuna, a është drejtësi të dashur të mi mu qu qytetet tjera edhe me thonë krejt Mitrovicalit nuk vynë. Nuk është drejtësi kjo, edhe nuk e meritojmë na. Nëse një njeri tek ne e bën një gabim, me thonë krejt këta janë qështo, është gjuna. Pra ndaj nuk do duhej nëse një njeri apo një grupi caktum edhe me hedh bal për mbi krejt komunitetin, për mbi krejt umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Zotin Kur'an, o vllaznin gënë mirë. Në Kur'an Allahu Dhul Gjelal e ka çmu virtytin e burnis. Edhe si kur ka dosh Zoti me thonë, fen islame nuk mundën me mojt përveç se burrat. Nuk kur fjala burran mos mënën veç për gjinin mashkullore, po thamë. Se ka gratë cilat i frigohen Allahut, edhe kanë peshen më të madhe se 100 burra, se 100 meshkuj, se kanë cilësi burnore. Ndëgjoni me vëmendje këtu. Këtu nuk mundi me i pone për telenovelat edhe serialat që duke i përcjell pjesa më e madhe e popullit. Sa tu ka çthurje morali total. Ka shpërlarje trunit total. Prandaj dëgjoni vllazni se këtu ju vyn juve. Edhe të dashurit e mi, Allahu i madhnum nuk pranon njeriu mu kon falsifikat, po e pranon Allahu hakikat. Në Allahu nuk mundu me mashtru. Mandje le të harën se ka kalu kohë me mashtru dhe njëri tjetrin. Sa na jemi të dashurit e mi rob të Allahut. Edhe robin e Allahut askush nuk mundet me shantazhu. As nuk mundet me mashtru. Prandaj të dashurit e mi Allahu Gjelle Gjelaluhu prej shumë cilësive, prej shumë vetive që i ka, Allahu nuk i harron veprat e njeriut. Nuk i harron. Veprën e mirë, o vëlla që e ke bo për Zotin, nuk të harron Allahu kur ndën ditë kiametit. Edhe le që nuk të harron, po ta shumë fishon, ta gradon. A njeriu e ka një cilësi që veprën e mirë e harron. Të bëmrit e mirë që të ka bo dikush mirë, ai e harron. Për këtë arsye dhe ka një njeri, a besimtari nuk u dzën me harru. Treguhet për një ngjarje, treguhet për një mret, i cili ka qenë zullumçar dhe shpejt i ka harru veprat e mira të vezirëve të vet. I ka harru veprat e mira të këshilltarëve të vet. Edhe special për ta eduku fronin mbretëror, zullumçarët përdorin metoda më të egra, diktatorët përdorin metoda më të egra për t'i eduku popullin. Por populli nuk edukohet me diktaturë. Populli edukohet me iman, o vllazni. Me iman edukohet. Se njeri kur vjen në xhami e din se orë shpit Zotit. Edhe nuk bën me bo veprim ndryshe përveç se ç'është Zoti. Kur është në punë e din se Allahu e sheh, edhe nëse nuk e sheh shefi i tij. Për që ta imani e lunë rolin kryesor në rujtjen e stabilitetit shoqënisë, të kolektivit, të punës, veprave të mira kështu me radhë. Edhe të dashurit e mi, ky special e ka ngarku një njeri i cili e ka pas për detyrë me i ushtru 10 qe të eger që me i shqy njerëzit e pa disciplinum. Për një gabim i ka hedh në borën e qeve e kanë qky. Edhe të dashurit e mi, një këshilltar i ti, një vezir, ju e dini fjalën vezir që do më thonë, një këshilltar i ti, 10 vjet për i rrin i tot mretit, për respektane, për nerane, po shumë normale njeri me bo gabim, se na njerëz jena,
Zoti nuk na ka kriju të përsosur. Shumë është normal njëri me gabu. Mirë, po nuk është normal me vazhdu në gabim. A me gabu është shumë normal. Edhe do duhej më konë normal edhe me u pendu të Zoti Gjelle Gjelaluhu. Edhe të dashurit e mi, kur të merë vesh se mbreti është këshillu prej vezirit vetë gabimisht, e kanë ditë rruja e mbreti që du të me bo me këshilltarin. Du të me morë drejt edhe me hidh në kushin e qeve të egër, të atyre qeve të cilët e kanë shqy njeriun. Edhe të dashurit e mi, mbretit ju ka lutë ky këshilltari, ka thonë, posh Zotin falëm, e posh Zotin kallëzë mëshirë ndaj meje, thotë mëshirë nuk ka, kjo është regull, është duke apliku në shtetin tënë, në burrin tënë, mbretënër, nuk ka rrugdalje tjetër përveç se qka? Përveç se me të dënu. Atër të dashurit e mi, thotë, ane a ka mundësi pra 10 ditë mëhlet me mi dhonë, i kam dëbur që të mija mi pagu, e mas 10 dite une kam u ekzekutu. E pranej gabimin, a ka mundësi, thot po, 10 dit. Qka bën të dashurit e mi kë? Shkon të kujdestari qeve, veziri, këshilltari. Kur shkon të kujdestari qeve, i thot, a ka mundësi ti 10 dit me shku pushim të shtëpia jute? Thot, kry punë të tua, thot, unë e mirëna me këta që kanë më hangër mu. Qysh? Ja nise ju shqene, i pastrëne, ju rinë gotje, derisa për 10 dit e fiton simpatin e qeve. Edhe qetë, do më thonë, e fitoj një far dashamirësi ndaj këtij personi. Kur vjen koha për të hedhur në kushin e tyre, në kafazën e tyre ku ka mu shqy personin fjalë, del mbreti me stafin e tij, edhe jep urdhën për të sulmu qetë këtë personin, qysh e kam pas në kontratë dhe në marrëveshje, vinë qetë dhe nuk e sulmujnë edhe nuk e hanë. Atër mbreti dhe qka u bo? Quhet këshilltari rrethun prej 10 qeve cilët janë duke usi rreth komve ti, këpucat e ti për alepin, nuk për sulmujnë për me hangër. Tha, o mbret, tha, unë 10 vjetë ty të kom bo hyzmet për një gabim qastit, 10 vjetë i ke harru hyzmetin tem. Unë 10 ditë qeve ju bo në hyzmet, nuk e harru të mirën ndaj meje, edhe qefa janë këta. Atër mbreti kërkoj falje, edhe e liraj dhe ja fali jetën. Kështu vllazër të dashur është. Nuk bën besimtari në asë një rrethon, asë një njeri, në ftyrë toke, nuk bën për një gabim, njeri unë me gjujt. Njeri unë me e fy, edhe me hek dorë, sepse jemi njerëz, edhe krejt njerëzit mundën me gabu. Për që ta ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka thonë disa njerëz, as nuk ka thonë një grupe i njerëzve, po ka thonë krejt bit e Ademit. Na këti në bit e Ademit. Krejt bit e Ademit ka thonë janë gabimtar. Nuk ka thonë një grup ose një njeri, ose krejt ka thonë, të gjithë. Por ka thonë më i miri prej tyne është ai i cili kërkon falje. Ai i cili kërkon falje dhe i kthehet Zotit madhnum. Edhe Allahu Gjelle Gjelaluhu ka thonë në Kur'an, وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ. E kush është ai i cili i fal gjinohet e krejt njerëzve? Allahu nuk ka thonë Allahu i fal, po ka thonë veç i ka thonë pik. Kush? Përgjigjen e ka lyp prej neve. Na kena obligim me zemër me thonë Allahu është ai. Allahu është ai. Allahu është ai i cili na pranon neve. Allahu është ai i cili na ruan neve. Allahu është ai i cili na mbron neve. Allahu është ai i cili na e don të mirën neve, madje më mirë se na që ja dojmë vetvetes tonë. Allahu është ai i cili na i don fëmijët tonë, madje më shumë se na si prindër që i dojmë ata. Allahu është ai i cili na i ruan lidhjet tona, më shumë se na që i ruajmë dhe kujdesemi për to. Prandaj vllazën të dashur, imani është elementi kryesor që është duke i mungu njeriut. Edhe imani është ai i cili e ka luajtur rolin kryesor për të ruajtur vllazën të dashur, qetësinë, stabilitetin, dashamirësinë e njerëzve.
Edhe neve shqiptarëve Allahu na ka rujt me iman, na ka rujt prej çdo asimilimi të mundshëm. Allahu na ka rujt të dashurit e mi, madje për neve ka mobilizu tërë fuqit botënore për me na ndihmu. Allahu është ai subhanahu wa ta'ala. Edhe ne do duhet ta falenderonim Allahun për këtë mirësi që Allahu me rahmetin e tij ka kallëzu kundrejt nesh. Dhe ne kemi obligim për të falenderuar dhe për të rujt, sepse Allahu Dhul Gjelal këto ligje të cilat i ka vendos nuk i ndryshon ndryshe përveç se çu ka kërkuar Allahu. Prandaj nëse na dojna me ditë se a kena imanin e fortë, a kemi imanin e lekshtë, a kemi imanin stabil, duhet të dashurit e mi me kuptu një gjë. Ajo është duhet me ditë sa ka pesh vëzhgimi i Allahut ndaj nesh. Kur jemi vetëm, se kur jemi bashk jemi shumë të fuqishëm. Edhe sa i bojmë na veprat për Zotin, kur jena vetëm të dashurit e mi. Ta llogaritëm Allahun i cili po na sheh. Ta llogaritëm Allahun i cili po na përcjell, cilit nuk kena mundësi me i fsheh. Pash Allahun edhe duhet në horizont në tregje me shku. Zoti Dhul Gjelal është ai i cili na sheh, Zoti është ai i cili na përcjell dhe ati nuk mundu me i fsheh në asnjë rrethon. Omeri radiallahu ta'ala anhu, i cili ka qenë njeri prej khalifëve më të drejtë që një historia botënore, jo vetëm islame, por botënore, ka kalu pranë një shtëpie, të cilën të dashurit e mi po ndëgjon bisedën e bijes të vet me nonën e vet. Edhe po i thot nona plak bijes të vet, kur e kanë mush tomlin, kur i kanë mush shishet me tamël për t'i shit nesër, po i thot plaka bijes, mosh e thot ka pak edhe me ujë. Mosh e thot përzije ka pak edhe me ujë. Atër jenë dy verzione. Një verzion e keni ndëgju, tjetëri nuk e keni ndëgju. Verzionin e parë ka thonë bija nonës dhe vetë. A e keni ka thonë që Omeri mbreti na ka thonë në gjumo që mos gaboni njerëz me i mashtru, mos gaboni njerëz mollin falsë me ja ushit, mos gaboni me i mashtru se Zoti është ai. Atëherë thot nona plaki thot bijes, thot Omeri nuk o këtu. Atëherë thot bija Allahu Zoti Omerit o këtu. Nëse s'është Omeri këtu, thot Allahu është këtu, Zoti i Hazreti Omerit o këtu. Ai është i cili po na sheh. Ky është një verzion. Verzionin tjetër të dashurit e mi ka thonë munu me përzi oj non, munu me përzi qumshtin me ujë, por në ditë kiametit Zoti ka më na e sjell këtë qumsht që kemi përzi me ujë, edhe ka më na thonë hajde hjekne ujin prej qumshtit, nëse dënë me ju falë prej xhehenemit. E nona jeme dashnë, a ka mundësi unë edhe ti me do ujin prej qumshtit? Vallaj s'ka mundësi. Atëherë mos ta bëjmë këtë gjëna. Atëherë thotë të dashurit e mi, ka qajtë Omeri radiallahu anhu, ka thonë Allahu Ekber, elhamdulillah, që në meset tona ka fëmijë të bereqetit, i cili ja u tërhjek vrejtjen prindërve të vetë, edhe prindrit e kanë obligim me ndëgju kërkesën dhe ftesën e fëmijëve që ju drejtohen prindërve të tyre. Prandaj të dashurit e mi, ju bëj apel të gjithëve që fëmijën të cilin e kinë rrugë të Allahut mos e pengon. Por krenohu pse ai është në rrugë të Allahut, sepse ai në rrugë të Allahut, në emrin e Allahut edhe ti ke me po hajër prej rrugës të cilin ai është duke ndjek. Se sa runa Zot, fëmiu jot të jetë rob i diskotekave, të jetë rob i kafiqave të ndryshëm, i kafehanëve të ndryshme, të jetë rob në udhu billah i diçkaje e cila e largon prej realitetit. E imi tuk e pona sot fatkeqësisht sa gjunohet mëdha të cilat është duke i bë ky popull, për të cilit këtij populli ju shihet për të madhe. Dikush mund të më thonë, për çdo gjuno që pi bojmë na, pi bojnë edhe të tjerë që janë musliman. O vllazni, neve na shihen për të madhe, se na kena dhënë besën Allahut se kena me kon rrugë tonë. E për këtë arsye Allahu Dhul Gjelal, veprën e një muslimoni, mone me në mirë që to çka pyethet më lafat miri. Veprën dhe punën e një muslimonit, Allahu Dhul Gjelal
e dallon dhe të njëjtën kohë qoftë mirë e çmon dhe vlerëson, por në udhu billah nëse është e keqe, Allahu dhul xhelal çuditet. Qysh ka mundësi një djali muslimonit, një bije muslimonit me bo këtë gjëna dhe me provoku dënimin e Allahut. Rrugë tëna vllazni nuk është hera e parë. Bërlogjet tëna duke qenë me fmit posalindur, edhe mocat edhe qatë duke i hongër. Po kjo katastrofa burra. A neve nuk ka bohaj se kur qësështë. Edhe kur e nina lojmin e ndrojna kanalin tjetër, futi që absolutisht nuk është. Por kjo me ndodh njerë në 50 vjetë o gjuna i madhë, o krim makabër, e jo me ndodh gjdo 5 muj, para 5 muj ditën në Kështov, ku edhe të beturinat e qytetit Mitrovicës, e kanë gjetë qetë, edhe kanë gjetë njerëzit duke hongër një fmit posalindur, a para 2-3 ditën në peja, ku ke? Kështu që të dashrit e mi, kjo më kat i madhë, edhe thojmi na valë pëse zotës për na qënë shi, edhe shpesh i ndëgjej disa madje dhe pleq. Nuk ka lidhje gjunohet tëna me shi që s'po bim. Më kat edhe këta me thonë është gjuna. Qysh nuk ka lidhje? Po ka zot këtu. Zoti është një, ai i cili nuk e duron. Nëse na durojna, Zoti nuk e duron. Nëse neve na duket se kur gjus është, Zotit nuk i duket si se kur gjo. Kjo është punë e madhe. Se a di që do të thotë mu gjujt fëmiju i posalindur në berlog. Kjo është një gjunat të cilin Allahu nuk e duran. Prandaj me keq ardhje, është për të në ardhë keq, qëfar niveli kemi ardhë. Në vend si të falenderojmë Allahun, por të dashur të mi kur përhapet imoraliteti dhe kur vërit, në meset tona, pastaj rezultojnë edhe këto gjona, rezultojnë edhe këto gjera, për të cilin Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk lejan dhe nuk duran, subhanahu wa ta'ala. Zotë na i falët, mëkatët e popullit tonë. Allahu Gjelle Gjelalu e vëdësoft këtë rini, Allahu e drejtoft, edhe një pjesë e madhe, dhe këto më dëgjën e mirë, një pjesë e madhe gjunaheve trive që janë duke u bo, edhe trejave që duke u bo, është duke u bo drejt për drejt me miratimin e prindrëve, e shpesh herë edhe me miratimin e gjyshve. Shpesh herë me miratimin e pleqve. Pleqve dhe plokave. Prindrëve, qofshin baba po qofshin non. Nuk ka mundësi një non mos me di që ka bën bia vetë. Po nuk do të duhej me kom edhe baba indiferent ndaj veprës qoft djalit apo vajzës dhe vetë. Sepse shpesh njerëzit thonë çka ka pesh gjunohi djalit tem. Po të dashurit e mi për një njeri shpëton krejt bota, por edhe për një njeri të dashurit e mi shkatërrohet bota. Për një njeri shpëton komuniteti, po për një njeri shkatërrohet komuniteti, edhe ja shësherrin komunitetin. E kemi rastet shumë të cilat i kemi spjegu me Hazreti Musën a.s. sa, edhe shpesh kur e meditoj gjendjen e Musaut a.s. I cili është njëri prej pejgamberve më të dashur të Allahut. Edhe në atë kohë pas ka qenë thatësi. Jeta po thojnë jemi në një kohë ku ka ndryshu gjendjet atmosferike. Po e vërtet, jemi në një kohë ku ka ndryshu gjendjet atmosferike, por kush është ai i cili ka inicu ndryshimin e gjendjeve atmosferike? Allahu. Pse? Për shkak se mja bo me dije njerëzve se njerëzit nuk din mu kon falenderus ndaj Allahut kur janë bollek edhe në komoditet. E duhet i modhi zët për i rahmetit që i ka, që një udhime të robi vetë me qunë gjenem, me godit me ndonjë fatkeci, që mja bo me dije, mja trokit zamrën, edhe kokën e ti, se ti duhet me këthy Allahut. Se Allahut ty nuk të ka kriju për diçka tjetër, për vetë se më konë rrugën e ti. Zotë dhu Gjelal në mbroft, e në letë soft, sot lazën është 28 qershori, 28 shkurti, i vitit 2014, sot 16 vjetë ka fillu lufta frontale e UÇK-s me shkoun barbar Serboslav që ka zgot, do të thot për 28 shkurtit, mon e men mirë, se keni harru datat, me 28 shkurt, 98, deri me 24 mars 99, UÇK-ja ka qenë fyt për fyt me Serboslavin. Kurse për 24 mars, derin 12 qershor, vitit 99, e ka marrë udhëheqjen e luftës forcat e NATO-s kundrejt Miloševićit. 78 dit. 78 dit. Këta duhet mi majtë men,
Sot 16 vjet ka qenë të dashurit e mi, ka qenë masakra Qirezit dhe Likoshanit. Sot 16 vjet. Fëmija jo nuk i din këtë data. Se na i din datat kur ka bo filan artisti, që ka bo filan artistja, absolutisht nuk merren me këto data. Edhe disa mund kritikojnë, hajt kallëzoj qysh mirët avdesje, qysh mirët gusli, lej këtë sene. Këtu e do të mi di tonë jo. Avdesje gusull, a i dini as i dini. I din ba që nuk i dini. I din vllazni të dashrit e mi, por duhet mi apo me dije. Qore ku i na kom para 16 vjete, qore ku jena mas 16 vjete. A do duhe mas 16 vjete mi gjujt fmit e posta lindur në përbëllëg? A do duhe i këj popull pas 16 vjete mi pas 1500 vllavrasje? 1500 vllavrasje. A pashallohin kemi informata që qetnikt e Serboslav, disa prej tyre që kanë qenë pjesë e ushtrisë serboslave, ta shenë të këthim në Kosovë, qatë në kaj shije ka, ja ka masakru, ja ka vëro, me kajt, as nuk i lyp bes, as nuk i lyp kurgjë, edhe ma dhe s'ku dzon kurgjë me po. Hiq! S'ku dzon me mor hak. Se neve të marë puna, qka të më marë puna? Me marë puna me thonë jesë kena pos luft. Kurgjë diçka zdi, qka e në vëro. Në udhë bila që shdo me o këti poplit puna, ku shkojmë të kula jasharve, edhe i shumë i gjitha 59 herej që i ka që do të mu lavdëru populli shqiptar, se 59 dëshmor shahida që i ka që jenë, do të thotë krenaria popullit, edhe krenaria popullit të jenë dëshmort e popullit tënë, me thonë zdi pëse jenë vra këta. Pëse jenë vra? Zdi. Kom orë puna, që shena të jecna, me thonë zdi. Pëse është Zahir Paraziti nuk di, pëse është Adem Jashari nuk di, pëse është vëro me Uka nuk di, pëse është vjen vëro burra të mëdhejt këmbit tënë, djemë më të mirë që i pas vatoni jonë, me orë me thonë nuk di, kjo tërp, do të me i ditë datat historike të popullit tënë, nuk dënë zoti ty nëse ti nuk i ndërëm popullin tënë, thenin tënë, atë dhënë tënë, mirë po jo më bësh qarkiz vllazni, jo vllazni me fjallë, me vepra, kjo është shtëpia jote, kjo populli yt, kjo vatani yt, kjo shteti yt, ti duhet me dash këto, sepse Allahu të ka nimu, e ti kofshi zoti mësa, për para hu punë, kontriba, vazhda, ka të me të morë lakmi krejt bota. Krejt bota ka me të morë lakmi, se është i vetmi ven, në ftyrë tëke, që është i rrethuar prej jo besimtarve, e kam fjallin për jo muslimanve, e që jemi mbi 95% jemi shqiptarët musliman, e kemi obligim me mbrojt edhe me rujt me dignitet, sepse Allahu Gjelle Gjelaluhu punon me marifet, e Allahu Dhul Gjelal kërkan prej neve të dashur të mi njerëz të dignitetshëm që i kanë frikë Allahu të madhnum. Allahu e din më së mirti, por e kam obligim si imam, nuk muna mundon nga kaluara e popullit tim, nëse në ka ik lavdia nga në mirë, këta mos e harrani të dashur të mi, nëse në ka ik lavdia, ose i ka ik njerëzve lavdia e betejave, nuk do të duhej me i krenaria e burnis edhe të kënaqurit edhe të ndjeshmëris ndaj popullit të cilin e kemi amanet të burra, e kemi obligim. Thire zonën artan, Allahu i trujt ja Rabbi, edhe juve i rujt Allahu e na udhëzoft, ja Rabbi, bashkë me juve po lutna, krej dëshmër tan, Allahu në lullat gjennetit i rahatoft. Ja Rabbi, jetimt e uqëkës, jetimt e fmit të tan, ata e në fmit të tan, ja Rabbel Alemin, Allahu i rujt prej dukurive negative, Allahu i rrit me burni dhe me krenari, që të kënaqëm edhe gëzohemi me ta. A i cili e dënë popullin, do duhej me i dasht jetimt e luftës. Këta më bone min, kjo është parosia e Mulla Fatmirit. A i cili e dënë popullin shqiptar, duhet me i dasht jetimat e popullit shqiptar. Allahu në i rujt edhe sysyt e balit, ma dje ne do duhej me i dasht ata, ma shumë se fmit e tanë. Ma dje do duhej na me i dasht ata, ma shumë se fmit e tanë, sepse atyre prindëve ju kanë vra, ata nuk kanë prind, do duhej prindrit, ne tjeshëm tjemi për ta. E kjo është zbe, a e dini volë pse?
është zbej për shkak gjunaheve tona, është zbej për shkak mëkateve tona, është ardh puna të dashit e mi që njeri mu turpnu i cili e ka bart uniformën e UÇK-s. Jo mëre burr, nuk do duhet kjo me ndodh. Edhe birni la, nuk kuxon me ndodh, nuk kuxon se drozoti na vret. Drozoti na vret. Allahu është më i madh. Më falni se pak emocionet më kanë rrugë, dhe rrezonën në vllosë tani. Allah ju rujt ja Rabbi e ju mbrëft Allah.